Shikus të ndëruar me mërëma, është kjo emisioni i gjasht me radhë në kuadrë të emisioneve që po zhvillojmë për temën e ndjeshme të magjis. Ashtu si kurse në emisionet e kaluara, edhe sonte, Hoxha Vesim Avdiu do të jeti gatshëm për të nga shpjeguar më detajisht për këtë temë. Hoxhë, mi mërëma. Mi uh, Ne në emisionet e kaluara kemi diskutuar për shumë sende, elemente, bazë, detajet, të magjive, por për sonte kemi paralajmëruar se do të fokusohemi më tepër vetëm tek shërimi prej magjis. Ë, uh, hoca, ekziston ndonjë lutje e cila mund të jetë si lutje bazë për mbrojtje nga magjia? është të vërtet se ka lutje shumë që për nga meri sallallahu a njësallem ka përdojnë për të u shëru nga magjia, po ashtu edhe për të mbrojt nga magjia, edhe kem pjesë kuranore të cilët shërbejnë për mbrojtje nga magjia, po ashtu edhe për shërim nga magjia, mirë po, ajo që ka e kumë cekë edhe herët në misionin e parë që i kem mbajtë para e, dy viteve, edhe mendoj se kjo është një prej lutjeve shumë bazike dhe shumë me rëndësinë se njerëzit i përkushtohen në aspektin e thonjes, se ka po e thot, edhe bazohen e shumë atë çka e përmban kjo lutje, është fjala që të dërzohen edhe lutjes edhe me zemër. Por asije se nuk mjafton që na vetëm ta thojmë gj në gjumë një lutje, edhe mos kem për qëndrim se çka po thojmë edhe mos kem dorzim me zemër që me të vërtetë kjo lutje është shkak që Zoti do të na mbrojë nga magjia ose do të na shërojë nga magjia. Është shumë e rëndësishme një gjë e tillë. E lutja më me rëndësi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka përmend është lutja që e ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për çdo mbrëmje. Edhe ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për këtë lutje. Kush e thot këtë lutje 3 herë edhe hem në një shtëpi, edhe nëse i qesin helëm për të helmu në shqim, nuk ka për t'i bërë dëm helmi, ose nuk ka për të helmuar. Kjo është që kërë e thush lutjen me bingje, edhe thush me gjizemër, edhe thush me kuptim të plot, duke e paramendu se qëfar kuptimi ka kjo lutje. E lutje është kërkoj mbrojtjen e Allahut me fjalët e ti të plota nga qdo e keqe e krijesis. Në gjuhën arabe është a'udhu bi kelimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Kto kjo lutje e shkurt ose e këto fjalë të shkurtë që njeriu i thot, nëse i thot me gjë zemër, edhe ka bindje se Zoti do ta mburojë, sigurisht se do gjenë të gjen mburojë tek Allahu. Imam Kurtubi, një prej dietarëve të mëdhej në histori që ka jetu, thot, po sa e kam dëgju që i dërguar i ka thënë këtë lutje, kam filluar që të praktikoj. Gjëtë ditës, në ustime, edhe derisa një ustim kam bërë, edhe më ka zënë natë në atë ustimin, edhe kam hi me një shtëpi të vjetër për të banu. Edhe pasi që më ka zënë gjumi, më ka kafshu edhe më ka helmu akrepi. Thëtë më kujtua që e kisha arru këtë lutje për të thënë. Imam Kurtubi e përmend këtë për arsye se thot unë sa pas na qenë në mburojin e Zotit. Duke e thënë këtë lutje me bindje, me gjëzemër, një herë pas na harru që ta them këtë lutje, domethënë një sulm për sulme më pas ka sulmu për i botës, domethënë kafshëve të cilët janë helmuse ose janë të rrezikshme për njeriu. E kështu që në kur ta thojmë këtë lutje, kërkojmë mbrojtjen e Allahut me fjalët e Tij të plota nga çdo e keqje e krijesës, pa marrë parasysh se është krijesës për i botës djallëzore, ose për i botës njerëzore ose për i botës kafshëve të cilët janë të rëzikshme, sigurisht se duhet të gjemë mburojnë të kallahu. Mirë po, thamë se duhet pa tjetër me kuptim të athojmë këtë lutje edhe me gjithemur. Për me raste të besimtarët të islam të cilëve i ka ndodhë kjo, po magjia, shërimi prej magjisë, sa ka rol bindja fetare e kom fjallën këtu nëse vërtetohet se një jo musliman është prekur me magji sa mund ndikoj suret, sa mund ndikoj kurani për shërimin e ti Zoti në kuran flet për shërimin edhe të regon se ka disës mundjet të cilet e sulmoj njerëjun në gjokësë. Edhe Zoti i thot në Kur'an që kem zbritur nga Kur'ani, është fjala pjesë të vogël të, të Kur'anit që jenë në shërimin për gjokësat e njerëzve. Kjo i me kuptu se Zotë i ka zbrit kurani që tjetë shërus për të gjithë botrat, me kështu edhe për botën e kafshme, kurani është shërus, edhe për botën e njerëzore është shërus, edhe për botën e besimtarve musliman, edhe për botën e besimtarve krishter, ose qifut, ose mësimet e nërishmeve, apo nuk ka hish kur farë besimi. Kurani prapë se prapë që ndërën që tjetë shërus. E vetëm e vetëm, është që të këtë bingje se me dëvërtet kurani është shërus. E, nëse është besimtarë, besimi e run besimtarin nga cycjet, nga sulmet e magjies në maksimum. Ndosë që edhe një besimtar që i ta sulmon, mirë po, është që e run për arsi sa i ka elementet kriesore bazike për të mbrojt nga magjia. Ajo është e para besimi. Pasande i përdor një riu, edhe mjetët të cilët i ka përdor për nga mirë, se lëdoha lisëm, është fjalla e shprejhjeve të cilët i ka përdor për nga mirë, si që është për e Zotit, kërkimi mbrojtjes me fjalë të Allahu subhanahu wa ose kërkimi mbrojtjes drejt për së drejti prej Allahut tek shmeron. Kjo është bazike. Nëse është jo besimtar ose i përket një besimi tjetër, edhe për ta është shërim magjia. Mirpo, e vetëm e vetëm ai, domethënë edhe për ta është shërim prej magjisë nëse ai e përdor domethënë në rrugën e drejtë është fjala Kur'anit për të ushurun nga magjia. Një jo besimtar, ose një besimtar i besimeve të ndryshme, jo i besimit Islam, nësa i ka besim, se me të vërtit Kurani i shëron, Allahu e bën Kurani i shërus edhe për të. Nësa i ka besim se një hox, i cili edhe pse është hox i besimit Islam, edhe ajë pse nuk e beson atë si hox që e ka besimin, a i ka një besim tjetër, mirë po beson se me të vërtet a i ka një fuqi, absolute që Allahu i a jep, ose zot i a jep atina, ose për mes ati shërot, sigurisht e du të gjej shërimin. Në thëmë se kem shumë raste për i botës e, e, krishtere që vinë, sidomos për i sërve, që i kem këtu afrë, vinë, kërkojnë shërime dhe gjejnë shërime dhe nda shumë të knaqëm. Po aja shka mund të mi të dalojmë, e, që për i botës krishtere sërbe që i vinë edhe kërkojnë shërim, edhe i lezojmë kuranë, Nëse ka një magji të lehtë, e shef se ai e bën shumë të madhe, por arsye se e kam pas se besimi të cilin ai e ka aq të dobët, është fjala në besim krishter ose është e besimtari i dobët ose besimi, në më thonë, e krishter nuk e bën që ai të jetë më i fuqishëm si karakter ose si personalitet. E shef se shumë ka dallim prej besimtarëve të fesë islame. Pse se shef se atë me një magji shumë të vogël e çet për tokë ose e mundon as shumë. A kurse besimtarët, edhe pse kanë magji shumë të rënda, besimi islam i Islamit i shef se shumë janë më të përmbajtur, shumë janë më të fortë, më të fuqishëm, më të moral shumë në aspektin e kanë moralin e lartë, nuk i lë që ti bie që ti bie morali i besimit tek shumë rradh. Ktu po duhet ta seki që për tu arritur suksesi i rukjes apo i shërimit ose i shërimit me Kur'anin dhe me sunet, duhet pa tjetër që i të tre kushte. Një, e para është që të përdorët metoda, forma e drejtë për të ushëru. është fjalla për të ushëru nga magjia, përdorë Kuranin, përdorë sunetin e pingamerit së lalalism, edhe përdorë barnët të cilët ka përdorë pingamerit së lalahu alivis së po ashtu edhe përdorë metodën të cilën e kam përdorë djetarët e mdhaji që e kam pasë e të sukseshme, edhe pse nuk gjendet në Kur'an edhe në Sunet. Kjo është e para. E dyta është që ai i cili bën shërim me Kur'an edhe sunet, të ketë bindje se ka me ndihmë Zoti edhe kanë me qenë shkaktar për të ushëruar njerëzit. Edhe kushti i tretë është persona të cilet vinë për shëru, të ushëruar. Te ka ai person i cili bën rukje i shëron njerëzit me Kur'anin dhe me Sunet, të ketë bindje se me vërtet të vërtetë te ki do gjinte ti ilaçi po ki do të bëhet sebepi apo shkaku ato për të uliruar nga magjia. E kështu që e e shef e bindjen e njerëzve, do të thonë aq sa më shumë ta kem bindjen te këshërimi, aq që shef më shumë suksesin e shërimit të këta njërës. Uh, Përmenda që keni pas rraste edhe të kë <coughs> i jo muslimanat, por sigurisht keni edhe të besimtarët islam. <coughs> cilët janë lutjet apo ajetet, ledzimi i kuranorë, cilën ju o praktikoni për ta shëruar një një person i cili është i prekur prej magjis? Në kuran ka shumë lutje, edhe gjitha të lutje të cilët i përdorimi, janë shëruse duke fillu nga fillimi kuranit, nga suri al fatiha që i thujmë elhamdulillahi, elhamdulillahi rëmë lalimin, të rita jeti i shtatë e këshme ratë. Kjo është pjesë e parë që e përdojmë i gjithë në fillimisht për të ushuru nga magjia. Pse? Se kemë rast për të vetë për i kosë për nga meri sëllallahu alisim, që i shok të për nga meri sëllallahu alisim e kanë përdojmë, surën e fatiha si shërus, edhe ka ndodhë për i shokve që ju a kanë lezu, surën e l-Fatiha, edhe ka gjetë personi shërim në mëtëm, vetëm duke e ledzu surën e lëfatja. Edhe tash, edhe na përdormi një gjithë të tjilë, e ledzojmë elhamin ose ja përserismi e shumë herë, duke u bazu se me të vërtet e elhamin o shërus. Për atëta, Pegamiri Sëllaloha Lisëmi ja ka vërtet tukë të timve kur i kanë tregu se ja kena ledzu surën e lëfatja një personi i cili ka gjeni sëmur nga magjia, atër është shëru edhe për nga meri sallallahu alisim ja ka pranu një gjithë të tjela ose ja ka miratu. Po ashtu për nga meri sallallahu alisim pasi që është shëru nga ma gjithë të sinën kena dhe misionet, emisionet tjera që i ka bu një prej magjistarëve që ka qenë qifut, edhe kur është shëru nga kjo magji, gjithë për nga meri sallallahu alisim atër ju ka zbrit për i zotit dy surët e fundit të Kuranit, që janë Kul a'udhu bi rabbil falak dhe Kul a'udhu bi rabbin nas, surja Al-Falak apo surja dhe Nas, këto dyja që ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, këto janë dy sure që e mbrojnë njeriu nga magjia. Jo vetëm që e mbrojnë njeriu nga magjia, po edhe bëhen shkaktar shëruës nga magjia, por asije se njerëzit të cilët i lexojnë këto sure, ata ndinë, në më thënë, nëse kanë probleme me magji, ndinë lirime. Kështu që pingamiri së lëllali se me ka preferuar që këto disure, me gjithë surën i klasë, me kullu hua Allah u mu ledzu ma zdo namazi. E kështu që është mirë që të praktikon a i cili fa namazin që në fund të namazit pasi që e lezën a i thin kursi, të lezëj edhe surën i klas, surën e lfelek dhe surën në nas, ma zdo namazi. Edhe në mëngjes, tri herë ta lexoj në mbrëmje, tri herë ta lexoj është fjalën e akshëm, po ashtu edhe para se me fjet, tri herë me lexu. Kjo është për praktikës që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka praktikuar. Dhe ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se kush i lexon këto dy sure me gjithë sunën e Ikhlas, atëherë mbrohet nga magjia ditë e natë. Ajeti Kursi. Ajeti Kursi është ajeti më madhështor në Kur'an. Edhe tash nëse lexojmë Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wala nawm deri në fund. Kjo është një preferencë për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam që ta lexojmë në çdo namaz edhe për nga Meri Sallallahu alaihi së ka folë për ajetin kursi, se është ajetin më më dështore dhe ka praktikuar që njëri ju të alizoj në gjdo namaz, edhe në gjdo namaz, do më thënë, është fjallë namaz namazit, nëse alizon këtë ajetin kursi, atër edhe kitë do jish të jishtë të imë nga magia, edhe nga vetë fakti kër alizojmë surën, në më thënë këtë pjesën të kurani të ajetin kursi, pacientëve të cilët jënë të sëmurë ose të prejku nga magji ose nga bota e gjejit malkuar, e gjenë se me të vërtet në lirime ose në mundime gjatë ledzimit, deri sa mësë ledzimit, kur i apërsëri disa herë, a i lirime edhe shëfë se me të vërtet ka pasë ka pas në ndikim. Edhe këshu që gjatë ledzimit, nëse një person e ledzone a i në kursi, edhe gjatë ledzimit e shëfse me një vend, pu ka mundime ma shumë është mirë që ata përsërisin për arsye se kanë nga një pjesë e ajetit kursi botës magjisë dhe botës djejeve të mallkuar i mundon. Edhe kështu që nëse e përsërit atë shumë herë, ai fillon që ta mundon magjinë dhe fillon që magjia që të prishet edhe më shumë, edhe bota djejeve që largon i trupit ose ato cytjet ose ato sulmet të cilit ka pas të shërohet ai nga kjo. E kështu që pjesë tjera siç janë pjesët e para të, të surrës El Bekara, El Iflamim, dhe li kel kitabu la roj befi, edhe kjo është në më thëmë prej asaj që e, është pjesë e shërimit kuranit, dy ajetet e fundit të surës el Bekara, si që është Rasulu, amen e rësullu, amen e rësullu bima unzillilej me robin u lëmumin, e kështu me rateri në fund të amen e rësullit, Kto dy ajete kush i lexon siç ka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush i lexon deri te fundi te surres Al-Baqara, atë do të jetë në mbrojtjen e Zotit deri në agjim të mëngjesit. Kështu që e pejgamberi sallallahu alajhi wasallam sukurse ta jep një garanc ti nëse e lexon, në domethënë Amena Rasulin deri te fundi të, të surës Al-Baqara, edhe ki një mburoj për janës së Allahu subhanahu wa taala te në mëngjes. Edhe kështu që e këto janë që na jep në më thonë për nga meri së lëllohë, në lisem frimzime, në më thonë në jep gjërat të cilët në shtynë që ti ledzojme dhe ti marmi si shkak, për të mbrojt nga magjia, ose për të ushurun nga magjia, apo pjesë tjera tjera të cilet për kameris e lëllali se më ka folë për to, edhe kështu që na nëse i lezojmë këto, sigurisht se do gjejmë, do gjejmë e mbroj për janës Allah edhe do të praktikojmë një sunet për nga meri sallallahu do të fitojmë edhe shpërblime të ka lau për gjithë shkon që i lezojmë, po edhe do të fitojmë shpërblime për arsi se praktikojmë një sunet për nga meri sallallahu po ashtu edhe do të mbromi nga magjia, pse se gjitha këto të sirët i ka përmin për nga meri sallallahu nëse i marmi edhe i këshimi në kuptimin e gjuhës Shqipe, flasim për besimin, flasim për një e Zotit, flasim që njëri ju të jeti dorzuar të Allahu subhanu të flasim për cicit e Allahu subhanu të flasin që njeriu si ti në shtrot Allahu subhanahu wa taala si ta din madhështinë e Allahut do të thonë gjitha këto nëse ti i lezon me bindje me vëmendje edhe e din çka po thon kjo jep me kuptu si aja kjo ta shton besimin edhe ta pastron besimin edhe ta shton bindjen edhe të shtohet e dorëzimit tek Allahu subhanahu wa taala edhe më shumë se Allahu nuk e ka lënë që ti vetëm me vetëm për mes zemrës ti në shtrosh, Allah usë po pa qeter du shti në shtrosh edhe me gjuhë, për të uplecua i besimi edhe ti në edhe me vepra. Shemull për nga meri se lëllahu në lisenim, po e përmenmi që tri gjëra i ka përfshi, për nga meri se lëllahu në lisenim ju ka në shtru Allahut me zemër, po e ka përdor se bepin edhe me gjuhë, po ashtu edhe me vepra, për të umbrojt nga magjia. Për shembul, për nga meri sallallalli se me ka përdor, për se me flet, në gjënë natë edhe i ka bashkuduar duar si kur si kur bën një lutje, amin, edhe ka ledzu kul hu Allahu ahad, kul a udhu bi rabbi l-felek, edhe kul a udhu bi rabbi këto tri sure, nga tri e ri ka ledzu edhe i ka fërku ftyrën edhe trupin. Për shka, në më thënë që nëse ka qenë ndonjë cytje, ose ndonjë sunë për i më botës magjisë jashme, ose për i botës në djejvit malkuar, që e ka sunë më trupin e ti, kështu që me duar që ta largon të rritë e këmbët. Edhe një kosisht, edhe ajo lutje që tjetë në trupin e ti të rritë në mëngjesë. Këto jënë sebepët që për nga meri sallallallis e mi ka marë edhe me zemër në nështrimin të ka edhe me gjuj ka thunë, po edhe me gjymëtyrët e trupit edhe me vepër, ka vëpru vetëm e vetëm që të bën, domethënë, mburojen nga magjia ose të bëhet shërim nga magjia ose pastrim nga magjia. Për shembull në personali kur përmendni domethënë pjesë të Kur'anit, çdo herë kur lexojmë çdo pjesë të Kur'anit, të cilën e, e shohmë se si me të vërtet ndikon te personat të cilët me të vërtet janë të sulmuar rënd, e i përsërismi ato, duke pas bindje, duke pas mështetjit e kalau, duke e formu atë sinceritetin në të moment që i Zoti me këto fjallë të plota, me këto fjallë madhështore, me këtë fjallë të cilën për atëm, Allahu usma në tale e bën që i sebep, sebep e mu shëru personi. Për shemull, nga provoje ime, fjallë e bismillah, Fjala bismillah është shumë e dashur, por ata dhe pejgamberi sallallahu alaihi dhe sellem e ka praktikuar çdo punë, çdo vepër, çdo hap në dalje për shtëpisë, kur u kthin në shtëpi, kur ka fillu diçka me punu, kur ka hipur në kafsh gjatë udhëtimit, kur ka hyrë në WC, kur ka dalë për i vetësi, kur ka filluar ngërbukje, gjitha e ka përdorur fjalën bismillah. Është fjala vetëm fjalën bismillah jo bismillahirrahmani rahim. Por asyse fjalë bismillahirrahmani rahim përdoret kur lexon njeriu Kur'an. A fjala bismillah përdoret në çdo gjë. Pse ka përdorur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam fjalën bismillah se është shumë madhështore. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë kush më bismillah, nuk ka mundësi ai djalli të sinë e kena në trupin ton që të han ushqim më i meneve. Ka ndodhur që në kohën e sallallahu alajhi wasallam një i djali ri është ul me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam e hungur bukë, edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pasi duke ngrënë buk në mes të bukës, ai djalë i djali ri ka vetë u dërguar i Allahut se të, të pasnarum me thon bismillah. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thon thuaj bismillah fillim edhe mbarim a i ka thonë bismillah në filim e dhe mbarim. Për nga misë është busqesh, e a i ka thonë i dërgurja allot, mu se thash gabim, jo thot, a i djali malkuar të cilin e kinë në trup, që a i ka ngranë buk me ti, teri në mes, kur ti tha bismillah në filim e dhe mbarim, ati ju ndërpre buka, po tha, kur tha bismillah në filim e dhe mbarim, të gjithë në zorja cilin e kishtë hungur me ty. Kështu që, kjo në na jep me kuptu, që na me fjanin, bismillah, e ruim vetën në çdo moment, domethënë e ruim që dikush mos të hajë me neve buk, dikush mos të pije me neve, dikush mos hiën shpiton me me me, me bis, thënë, me fjalën bismillah dikush tjetër për botën zjallzore mos të hije, për botën magjisë mos të hije. më radh pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë kush e lalalis, kusha, thot fjalën bismillah, edhe çel derën e thënë në shtëpinë e tij e imburohet në më thënë, shtëpia nga surmet e gjajve të malkuar ose nga magjia. Kushtët në vecej kur të hije, thotë bismillah, edhe o Zot më mbroj nga çdo i flisht e flisht, Zoti i bën perde që mos ti e diçka ta sulmoje në WC ose nëse ka diçka në WC mos ta sulmoje. Kështu që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë, momentin që e thotë ki bismillah dhe hin në WC me kumën e majt, i ndohet një perde dhe djajt e mallkuar nuk e shohin atë person që është në WC. Gjithë këto janë sebepe që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam neve na ka mësuar për të përdorur një jetën tonë përditshme, se janë shumë më rëndësishme na të përdormi për të mbrojt, jo vetëm, do më thënë, ta kemi mbështetjen të kallahu, po krasë mbështetjes tja mveshmi edhe sebepët, edhe shkacjet, lutjet, si kurse për gameri së lëllalisëm. Kështu që prej shkacjeve, do më thënë që e kumpa që i ka një madhështit madhe, do jo më thënë ka provoje, jo vetëm ka lecimi, se njeri unë do njerë më ka lecimi shef madhështit madhe, më do njerë edhe në ka provoje shef madhështit madhe, për asë jese nuk është një si kurse njeri unë ka lecimi që e shef një madhështit madhe një pjesë të kuranit, ose një lutje, ose në bismila, ndrysh është kur i apashkandjet edhe atë nga provoja pse se Allahu subhanahu wa ka thon e, edhe për botën tjetër, domethën kur e kem një besim në që ekziston bota tjetër, kjo është një besim i lartë. Mirë po, nëse ti e shef, kjo është diçka superlative një besim. O është e qartë se por arsye se ti më sitë tu ekipa. E kështu që me bismillah unë për përvojës ka ndosur saqë për djajve të mallkuar kur ju lajmëruat një person, Unë me bismillah, me bismillah, kom thon lajmëron me bismillah, me bismillah, derisa ju paraqitet se kanë shumë të mundshëf. Derisa njëri në formë të hajgarës më ka thonë i djalli i im, mallkuar, ka thonë ti më koni më shef të thoni unë si si djall, ti me kët bismillah po të çet jashtë ose po të shtin më paraqit ose po të shtin me mu Në kët formë e ku më kuptu se me dhe vërtet Bismillah i ka një fuqit madhe, është një madhështi e madhe në mbërëndësien e Bismillah. Bismillah, është me emrin Allahut. Do të thonë me emrin Allahut ti don çdo gjë ta bëj. Do të thonë shkurt unë vetëm po e përdori me emrin e Allahut. Patjetër duhet të mbu me emrin e Allahut. Patjetër duhet me ndihmën e Allahut. Patjetër duhet Allahu me me marr pjesë në këtë të cilën unë po e bëj se unë s'kam fuqi, unë vetëm po e përdori si fjalë si shprehje. Me pa Allahu subhanahu wa është ai i cili i nxjerr prej trupit. Allahu është ai i cili prish magjit. Allahu është ai i cili paraqet. Allahu është ai i cili me bismillah kur ta them e bën shkaktar që të mbrohet shtëpia ime. Domethën fuqia e Allahut zbret, mbrojën shtëpinë time, mbrojën në në tualet shpirtin tim, mbroje në veturën time, mbroje në jetën time, mbroje në trupin tem, me bismillah, gjitha kanë mundësi që të realizohen. Hoqë uh, po përmend, fjallën bismillah, në shumë raste, uh, ke pas raste dhe që të kanë dhonë shenja, apo komuniku me, ki komuniku me, me magji, po uh, a këziston ndë një sure, apo një pjesë e kuranit, me të cilën uh, mund të themi se me atë mund shërohet një magji e tërë, qoftë ajo uh, në grupin e magjive të letat, mesme apo magji e rëndë. Ne i përdurmi gjitha sebepet, shkacet, lutjet të ndryshme, po. Aja që ka mujtet me qenë më më dhështore, shemëll. Për shemëll, fillimi i ajitit kursi. Allahu la ilaha illa hu. Allahu është që nuk ka hinu tjetër tjetër përveçti që meriton një adhurim edhe ti i ti i, i në shumë i ati përveç Allahut. Aja është El Hay është i gjallë edhe El Qayyum që qëndron. Do të thonë vetvetiu që ndron nuk ka mundësi dikush ta mban Allahun, është i plot fuqishëm, i plot vetë përmbajturi, është i gjallë kështu më radh. E tash kjo pjesa jeti jetës që mund nëse e thush, në për shembull ka nduos shpesh herë kur realizojmë pacientëve, më shumë ti çka reagojnë pacientët kur e kena përsërit shumë herë. E nga kjo që me kuptues se fjala la ilaha illallah është fjalë madhështore, është fjalë që Allahu e ka bo më shumë me peshë se sa kitë bota dhe shaka në to edhe sa kitë qijitë. Si që ka thonë për nga mirë i sajtë nëse vendosën gjithë qijitë edhe toke edhe shaka në to me një anë edhe fjalia la ilaha illallah me njon, fjalia la ilaha illallah i peshon, është fjala me vlerë, me peshore, me atë madhështinë e saj që e ka. Edhe tash nëse na e marrmi kët fjalë la ilaha illallah, duke e thonë shembull, kur njeriu do të mushuroj prej saj, prej magjisë ose fjala, la ilaha illallah, më shumë ti çim mundon, mirë po, thon patjetër na duhet gjëra ti thoj me kuptim. E nëse e thul fjalën la ilaha illallah, është e vërtetë se ti e thosh për të e, plëcu besimin, për të ushqiz zemrën se fjalë la ilaha illallah është përmendja Allahu te cila si e ushqen edhe zemrën. E thashni nëse e thon në veti la ilaha illa Allah ose Allahu la ilaha illa hu, Allahu la ilaha illa el hayyu el qayyum. Kështu më radh çka pjesë nëse e thosh shembull, shahdeti është fjala dëshmia, la ilaha illa Allah. Atë mendoj që mund të njeriu që të shërohet edhe me këto vetëm vetëm me bindje që Allahu subhanahu wa taala ta shëron se ki po e thon një fjalë më dhështore. Nuk ka zot tjetër që e në shtrimin përveç një Allahut. Me këtë fjali, e bën që të shërohet nga magjia se unë thon kjo është një fjalim madhështore, vetëm varet për njeriu në ato momente sa i bie ndjenjet, edhe sa i bje emocionet kur e thot fjalin la ilallah, edhe bindjen se sa se çka po thot edhe çka ka kjo fjalim për e saj nga kuptimi ose nga madhështia. Edhe mendoj që i mundet edhe të shërohet edhe nga magjitë e rënda, edhe nga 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 magjitë e lehta, edhe nga magjitë edhe nga prekje djejve të malkuar, po sulme të djejve të malkuar, po ashtu edhe nga edhe nga mësishi. Uh, Arshqyja pëse të pyta, kjo është se po du me dalë në atë që uh, po zëmë se një i, një person nuk po ndihë mirë edhe po do me testu vetën se është i prekon prej magjis, po lishon një YouTube një sure, kuran, po e vrenë se uh, është prekur, a gëziston atë, e, po ata fjallën, surja apo pjesa kuranit me cilën mund të vazhdoj të ndëgjoj edhe prej kompjuterit, prej televizorit që rohet tërsisht prej magjis. Sigurisht. Sigurisht, për, për shemëll nëse njeri ju më thënë ndëgjon fjallin la ila ila Allah, ose fjallin Allahu la ila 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 të ajetit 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 kursi që është në surën e Bakra, kur e thot kët, është e vërtetë që ndin mundime fillimisht nëse ka magji. Nëse ka magji ndin mundime, nëse ka është i prekur nga bota e djejvit mallkuar ndin ndin mundime. E ku vërtetu nga provoja e persona të cilët kanë magji edhe në momentin kur është aktive magjia, nëse i thush thuje la ilahe illallah, ilah, nuk ka mundësi që ta thotë la ilahe ilah, ilah se e mundon në botën e magjisë me thon fjalën la ilaha illallah. Ja ku gojën edhe s'mund me thon. Edhe nga vetë fakti kur e vrim se me të vërtet ai është liru nga magjia, i thojmë thuj la ilaha illallah, ai thot la ilaha illallah, përsërit la ilaha illallah, përsërit zisa la ilaha illallah, atëherë e kupton se me të vërtet ai është liru nga magjia dhe nuk nuk pe i mundon kjo fjalë se i si thëm edhe pyetjen të sinën e shtrove. Njeriu kur thot la ilaha illallah, është fjalë madhështore dhe botën e djajve kjo i mundon edhe botën e magjisë shumë i mundon edhe botën e njeriu të e ngjall sikur se zemra e njeriu të ngjall se është një fjalë madhështore mban diçka çka çka është më peshë më shumë se sa keqjet dhe toka e kështu që njeriu nëse ndëgjon prej Kuranit pjesë të cilët janë sot në për rrjetet sociale si është YouTube-ja, ndëgjon në rrugë të ndryshme, në domethënë rrugë e që është mbrojmë nga mësyshi, nga magjia, nga tjetër e tjetër kështu me radhë, se po ka lloj-lloj rrugë që kanë përmbledh hoxhallar ta jetë edhe i kanë lexu, edhe i merr edhe i ndëgjon. Edhe kur i ndëgjon, ai sigurisht se do të gjen qetësim, do të do të gjen domethënë lirim të shpirtit, lirim të zemrës, lirim gjoksit edhe shërim prej magjisë ose prej botës djajme të mungu kur jemi tek shërimi pa e llogaritur aspektin fizik, mjekët, psikologët, nëse vetëm se janë të bindur dhe kanë besim në Islam, mund ndikojnë, mund ta vërejnë se ka një person magji apo mund të, mund ta zbusin në në ndonjë mënyrë magjin tek personi. Kur është fjale të kë ne, o gjallartë të cilët mirëmi me shërimin e magjies, për mes kuranit e sunetit, për nga me i sallallahu alisim, apo të e, e, e djenit malkur, edhe bota e mjekësijës, o të shkenca e mjekësijës. E këtu hasmi, hasmi një ndesh, përsi se vetë shkenca mjekësijës nuk e pranon një fakt tjilë se eksiston magji ose eksiston në bota djejve të malkuar që surmot një rjo. Kurse islami e pohon, edhe kina thunë se është prej kushtëve që na të besojmë kuranin, që një rjo të jetë besimtar, nëse nuk beson në dishka nga kurani, atë nuk është besimtar. Edhe gjithë kurani e pohon magjien, edhe pejgamerit sërdalalisem e ka pohu magjien, Po ashtu ka qenë i sulmuar nga magjia dhe treguohet rasti edhe vetë pejgamberi sallallahu alajhi si wasallam ka fol për të. Edhe kjo na jep më kuptu se na duhet patjetër të besojmë se ekziston një fenomen një fenomen i tillë. A bota e, e mjekësisë ose shkenca e mjekësisë nuk e beson një një gjë të tillë. Edhe tash na kem e, mjek, psikolog, psikiatër e që janë të besimit islam, ka prej tyre që nuk e besojnë që ekziston magjia, atër unë e kisha bo thirje të gjithve mjekve të cilët jenë në më thënë pjesar të islamit, të besoni gjithë të tjilë edhe të ledzojnë për botën e magjisë edhe të shofin me të vërtet se me të vërtet eksiston një fenomen i tjilë, po në aspektin e besimit thëmë, nuk e thëmë në të aspektin se personal, po edhe thëmë në të aspektin e besimit që ata je shofin hajrin ose je shofin të mirë në asaj nëse e besojnë, përësje se thëmë se nëse nuk e besojnë, nuk mund të shme u se ti po e po beson kuranin të tërin. Nëse nuk e beson kuranin të tërin, atër nuk mund të shme qenë besimtari i kuranit, ose mu logari se je besimtar i fjesë islame. E kështu që ata të cilët e besojnë se me të vërtet eksiston, fakti se eksiston magjia, është një fenomen që me të vërtet e sunmon njëriun, e mundon njëriun, ata shumë ma letë kalojnë me pacienta, se sa ata të cilët nuk e besojnë hiç. Domethën ka për psikiatrëve, për psikologëve të cilët me të vërtetë, domethën kur shkojnë disa pacienta që i shohin me të vërtetë se këta nuk janë fillimisht e, e nuk definuan fillimisht se kanë probleme psi, psiqike, ata i thonë shko te hoxha, trajto një herë te hoxha, domethën derisa të, të pastrosh mirë. Kur të pastrosh mirë, e ja te Atë nëse e shoh se me të vërtetë ke edhe probleme psikologjike ose psiqike, atë do të ndihmojmë pas ndaj me bërna. E kjo është një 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 hap i mirë nga ata doktorët edhe pse ata në atë aspektin e shkencës se i thënë ato rregulla se para se ata nuk e besojnë edhe në tash nëse i thonë shkote një huç, ata i bëjnë ata kurse po e thënë atë rregullon të cilën se ata nuk duhet të besojnë se ekziston bota e magjisë ose bota shpirtërore, po vetëm ajo e cila është kronike, është psikologjike. E nga ky aspekt, them, është një hap mirë për psikologët dhe psikiatrët që në, në ndihmojnë këtë nëmëtën që njerëzit gjenë më shumë shërime dhe gjenë më shumë nëmëtën hapsirë për të urahatua dhe për të u liru nga magjia, po ashtu edhe nga problemet psikike, se nëmëtën kjo është ndërlidje ngusht shumë për ësësi se bota magjisë dhe bota gjevit mëllëkuar, njerëzve i shkaktojnë probleme dhe psikologike, për ësësi se një i cili ka një magji në trupin e ti, edhe aja magjia, E, i shkakton probleme për arsye se fillojnë që ti paraqiten ata njerëz ato figura apo ato bota e të mallkuar në formën e njerëzve që ai vetëm i shef, ai fillon që ti shkakton probleme në jetën e tij për të përditshme, saqë në botën mjekësisë, në botën e psikologjisë, thirrë të shizofrenisë, në realitet edhe bota e magjisë e formon një, një, një problematik të tjilë, sa që nëse nuk e besojmë se kjo vjen nga magjia, të rrithojmë se është shizofreni edhe njerë ju jetë pa ushoru asë njëherë për magjisë, edhe nga ngarkohet me barna, edhe me terapit të mjekve, edhe jetë të në kohën dhe më thëndu ke barna. A se i përket asaj që e, si pas mjekësis të cilën një jipën medikamente për të uqetsu njerë ju, në më thënë, e, në, aspekti, në aspektin psichik. Edhe andikojnë banat e mjekut për të uqetsu nga magjia, e thëmë se po, për rësie se e, bota magjies e ka forësën e madhe, kur njëri unë e ka, në më thënë, më aktivë, në ndjenjet e tij, në shqisat e tij, në trunin, funksionimin e trunit të tij, e kështu me është më aktive. Edhe nëse i mjekët i japin barna qetësuese që ta qetësojnë trunin të jetë truni më i i fletun, atë bota magjisë nuk mund të qit edhe automatikisht automatikisht mujtet njeriu me me u me një farfor me thon ha, e barnat e qetësun, edhe ki koka për mjekësisë, koka për për hoxhë ose për të bërë rukje, ose për të ushëruar nga magjia se kis pas magji. E unë them nëse e shkojmë kët hap ju për sa jetë prapë prap pa ushëruar për magji, se nëse i japim ban edhe ai përdor di muj, edhe qetësohet. Ka mundësi mas katër muj të aktivizohet prapë magjia, edhe pa prap i mund problem. Kështu që na nuk kena bën një zgjidhje. E zgjidhja jonë është që njerëzit të testojnë veten duke ndëgjuar Kur'an, se është e vërtetë, nëse ti ndëgjon një rrugë nga Kur'ani, të gjithë ata të cilët kanë ndjekin të gjitha ata të cilët e përcjellin këtë video, këtë incizim, duan të testojnë veten duke ndëgjuar një rutje nga Kurani, prej internetit ose duke prezantuar tek vet hoxha, vetëm e vetëm për ta vërtetuar se a është i pastër nga magjia, sidomos ata të cilët kanë probleme psiqike mendojnë se kanë probleme e psiqike që i duhen trajtuar tek psikologu ose tek psikiatri. Nëse ai e teston veten, edhe shoh se me vërtet, të vërtetë për ndëgjimit të rrugëve ka disa lëvizje, sikurse them mundimet e luksit ose djegësinë ose ti vjen për të vjedhur ose plokshti trupit ose i vjen për të qarë, atëre kupton se me të vërtetë ki pas ka probleme dhe shpirtëror e cila pas kul, e pas ka sulmu magji ose bota e djerit mallkuar, që ai duhet trajtohet, çrohet e mos ndaj, shkon te psikologu dhe të kontrollohet se a ka plus ndonjë problem psikologjik që i duhet të rejtuat edhe përmes psikologut ose psikiatrit. Po përmendë mjekun, psikologun, banat cëllët përdorin <clears throat> për të zbutë ma gjinë. Kur nëse logarisim mjekët për të shëru një pacient përdorin në kryesisht barna, operacione apo uh, gjera shkencore. Po uh, kur jemi tek ma gjitë, ju konkretisht, përveç uh, ledzimit kuranit, a përdoni e, preparate tjera, bimore, apo e, ushqime cilë tja preferoni pacientve për të e cila mund ndikoj të ashëroj? Po, në e, shumisën e, e pacientëve i trajtojmë përmes terapive pacientët të cilët janë në faza shumë të rëndët të cilët nuk mundën që i përdorin terapi, për është që nështë që pacientit që ja jebë terapina e je mere e gjunë letrën edhe e qëtë në rrugë, në më thënë nuk e përdor hishtë terapin, për është që është rast më i rëndë, sësa i cili din me kontrolu vetën. Të është në atë pacientat kem, pacientat të cilët e kanë kontrol vetë vetën, edhe ata janë nëmër një, kurse ma gjinë e kanë nëmër dy ata me terapi e shkojnë. Ata personat të cilët për shembull e kanë magjinë numër 1, kurse vetë janë numër 2, domethënë është fjala që i ka kaplu magjia, edhe i mundon ata edhe edhe ai më shumë është ndikimi i magjisë se sa vetë dëshira e tij, aty nuk i japmi terapi, po i them që ai të vjen të trajtohet koma gjatë duke i bërë rrugë për ta marrë veten edhe për të por dal domethënë numër 1 edhe magjinë ta marrë në kontrollaj vet, e mbas sandeja që i të mundet që i të përdor terapi. Për shembull në fillimisht kur vin pacientët i fusmi në mrenda edhe i thojmë që i qëndrojnë ulur, durr në kofsha, ti mbyllin sitë dhe të ndëgjojnë neve në një kohë, domethënë 15 minuta, në duke lexuar Kur'anin edhe lutje, edhe gjatë ndëgjimit ai ta vren çfarë reagime ka. Për shembull, nëse ka reagime të cilat dalin se me të vërtet ka magji, për shembull, nëse i djeg lukthi ose ka turbullime të barkut vjell, të vjellur i vin, plokshti trupit i vjen qaj ose dhimbta nëpër trup, ose shef ose lëvizje pa kontroll, këto janë shenjat e magjisë. Nëse i ka vetëm E reakcionet e mbrëndshme, nuk i ka reakcionet të cilët duke një ashtë, atër e dim që është rasiljet, nëse fillon që të ragon edhe jashtë, është fillon që në bënë levizje pa kontrol, fillon që këtë dhimta ose që të qanë, atër këti duhet që të trajtojmë ma gjatë, duke i bërë rukje, a kurse personave të cilët vetëm kanë gjësi të mrenshme, i thëjmë pasi që ja i na të regonë se këto në gjësi i pata, ja japëmi terapin, për shemullë një terapi kundër magjis, japëmi fartë të mbretit, që të përdorë një ditë po një ditë jo, nga një farë, duke e qaruat farët, thelbin duke e trushit edhe duke e përpi me ujtë frimë, Edhe kam e ka pasaj barshiçje dhe e kam e pas diare të vjellura kam e pas edhe përmes të vjedhurave të barshiçjeve si i echet magjindësin e ka në luks i jap me vaj ulliri që për ta litrupin porose si vaj ulliri është që pejgamberi sallallahu alaihi dhe isme e ka lavdruarat ose vajin e farzes që pejgamberi sallallahu alaihi dhe isme ka lavdruar ai jap me sapun farzes që për të pastruar nga nga ato çytjet ose nga ato të cilet sulmohet njerëz jashtë jo më brenda, për i magjies, po ashtu dhe japë me i mjallë të cilën është të përzirë shembul me farë të zezë, me gjengjefil, me sidër, me shafran të indije, se këshu me radhë. Këto jënë ujnë e frim, ujnë e zemzemit, gjitha këto jënë bërnët të cilët i përdormi edhe kemë pasë e kanë suksese, edhe gjitha jënë të pastrëta, dhe gjitha jënë këto të cilët blenë për të i pacienti për të ushurun nga magjia. Eta është, këto bërnët në letojnë neve punën për asje se shumisa njërëzit të sedhët që një shumisë e madhe të prekun nga magjia, që mundën të shëronë vetëm me bërë në atër, e letojnë punën tunë vetëm në mirë më atë personët të cilët së që të përdorin terapi, po e duhet që t'i ndihmomi në të rrisët të, të marrin vetën e kështë në më E kjo, përveç këtim ve bërënave, ka dhe bërëna tjere, dhe më thënë që i ka, i ka lafdrupe nga mirë i sëllëllani sëllim, po aja ma kriesore të cilën nasët i përdorimi mësë më shumë të jënë mjalta e cila është me farë të zez, e përzir, me gjengjefil, me sidër, me shafran, se gjithë dhe jun, që jun kundër magjijës. E farë amretit është kundër magjijës, vaj ulliri, vaj farëzis është kundër magjijës, u i frim, u i zemzimit, sa pun këto jenë të sretë mësë shumë të jajapë mi pacientëve për të u pasru nga magjijë dhe për të u liru nga magjijë. Pas një trajtimi gjatë, për logarisim që një pacient ka ardhe dhe disa herë keni pas trajtim, keni bërë rukje. Kur arrin të kuptosh se aj pacient të shëruar, a vrehet nga ti, apo vetë pacienti duhet të tregojat? Zagunisht në kur i apmi terapia pacientëve, personal, përdor terapia në dy javë, mas dy i thujmë kontrolë. Ka raste që kur të vinë mas dy nuk kanë kur një faragimi. Kur faragimi, gjatë në dëgjimit kurani. Thot, hoqë, simptomet të cilët i pata, kishtë në mundimet të luktit, ose shtërëngimet të qafës, ose kishtë të plokshti të trupit, ose në vikët të gjaj, tash nuk po i kam atë të simptome. Kjo jebë me kuptu sa ime vërtet është shliru nga magjia. Po edhe vetë personi, para se për ti bërë rukjë, ose para se që bëj testin, edhe gjatë në dëgjimit kurani, e ndinë vetër mirë, Po, edhe para më ka zënë hoshtë se unë e jam të undi mirë, se prej se e kumpa që ju më liru nga magjia, terapia së më mundu, për asje se terapia si në të cilë në Makedon më ka mundu, për shemë u këmë pas djarë, këmë pas e, të vjelura, këmë pas mundime, kër e në li trupin më vajulliri, këmë pas mundime të mundaj temperaturë të mbrënshme, siklet e këshme e radë. Momentin të thë që e këmë përdor gjithë dy jave, ka fundi, kër e lisha isha trupin më vajulliri, nuk isha siklete, nuk isha mundime, nuk isha temperaturë kër e përdor farën e mbretit, nuk isha barkë nuk isha të vjelura, atër e këmë kuptu se me dëvërtet që më shlirun nga magjia edhe para së marti Mirë po erdha për çdo rast që ta kuptoj se me të vërtetë jam liruar tërësisht. Kështu që edhe vetë personi e vren nëse e duke përdor terapinë, nëse nuk e mundon terapia e vren që është liruar. Mirë po ka persona të cilët edhe nëse nuk ka përdor terapi, po ka përdor vetëm rukje, kanë dëgjuar rukje dhe është, në domethënë, liruar nga magjia. Rukja nuk e mundon. Mirpo, edhe pse se mundon rukja, ai në jetën normalet të ti e vrenë me të vërtet të shliru nga magjia, duke e ndi vetën më të lumë duke ushqimin e shiu, parësje si se njerëzit të cilët jënë të sulmuar nga magjinja lukët edhe probleme kanë me ushimi, nuk kanë shijet ushimit, ose zjedhen ushime, ose e thotë shumë ushime më, më vrasin lukëtin e këshumë e ratë, edhe a i thotë unë e tash ha shumë ushime dhe janë di shijen ushimit, edhe gjumin e bëjt rahat shumë, ata të cilët personat, të cilët maheret kur kanë pasë magji, thotë kur kina rapët, për të fjetë, kena pas probleme me gjumin, nuk nëzë gjumi, ose i mbjullë shmi sytë në vishin ftyra, ose shqecime, ose mundime, ose fërigë, së kurse mu ka afru diku shafrë, e kështë më kështë që ju më liru për gjitha këtimve, edhe ta shpëndi vetën se po bera hatë në gjumë, nuk pëndi i frikë, nuk pëndi i shqecime, nuk pëndi i parafityrime, ose nuk pëndi i mendimet këshia, në këtë formë personi e mërvesh se, se me të vërdet është kjeru nga maqijë ose nga të sytjen. Me qenë se jemi në situatë pandemike, kemi shumë gjithë qytetarët e dinë se të prekurit me Covid, me koronavirus, për lidhë i këtë përdu me dalën në magji. Pasit shërohen, e ka një par periudet caktume ku janë të mbrojtëm prej antitrupave, ndërkohë pas një periudet caktume prap mund të preken me koronavirus. Nëse e shëndrojmë këtë në magji, a mundet një person i shëruar prej magjis t'i këthejet prap magjia me njëherë apo është një par periudet caktume apo edhe ndoshta nëse shëruash njëherë nuk mund prap. Magj magjit e magjistarit të cilët që kanë ndonë për me Shumica e pacienteve mosëm kanë nartë për zdit o shfjale shumica kur thëmë shumica për i njimi pacienteve më ka nartë 5-6 pacienta me statistikë, mujtë me, statistik, mujt, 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 me thonë. Magjitë të cilën ka pasë nuk lukët nuk janë përsërit magjitë, për është i se e, magjistari që ja ka pregadit në shqimë, aje ka prit momentin kur t'ja japë në shqimë, edhe për zditë nuk i ka letë, për është i se i këmë thonë vetë pacienti, kur shlirot herën e parë për magjitë, edhe e shëfë se me të vërtet ka dikush i ka bo në shqimë magjitë. Edhe aje gjdo herë kur shkuje me hangër dikun diqka, rrisin e rezerva. Si të i bjerë e dishka dyshim të a me dishu të me thonë se që këto nuk është në rënd me ma pruki me, me hungër ose me konsumu. Edhe a fillon që të ruhët, ose personët të cilët e filon që, që të dishon, a i që të ruhët për e timve, edhe magjistari për zdit nuk e ka për rësijë sa a tash është me rezerva, nuk e ka let me i bu ma Edhe kështu që e shumë që e, një pjesë e madhe, në njerëzve të cilët shëruan nga magjia e lukëthit, që e kanë ngranë ose kanë pi, nuk këthehen, në më thënë, liron krisisht. Mirë po, që mund, mundet që të ndodhë që të përsëritët magjia, magjit përsëritën kur njerëzit kanë tesha, kanë flok të personeve të cëknumë. Edhe ato tesha i marin edhe i përsërisin magji. Për shemë, nëse e ka pas po dikush një tesh, edhe ju ka bu magji, teja tesha, dhe magjistari e ka teshen, edhe ateshen nësa e ka, e ka, e ka grupos dikund. Edhe tash ka ardhur shëru personi. Magjistari merr vesh se ki personi u shëru. Për arsye e shef që është më mirë dhe ndihet më i mirë dhe më i lumtur. Ose e vet magjistari e ndjen se ki është shëru, shkon në nxjerrat teshën, edhe prap i bën magji, ja përsërit magjin. Edhe atë apet e sulmon. Mirë po këtë thëmë se njeri ju kur së mundët që të përsërit në magjia, kur njeri ka bingjet të forte ka lau, thot lutjet, thot ato sebepe ti mërë të cilët për nga meri së si lëllohë se mi ka përdojrë. Edhe i thot lugjet në cilën e thëmë në fillim të emisionit me plot bingje, nuk ka mundësi që të përsëritet magjia dhe nëse ku me di që farë magjia i mundë dhe që magjisari të i pregadit, ose në tesh, ose në flok, ose, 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 prapë si prapë me sulmuk. Mirë, po problemi është tek ne, se njerëzit nuk po janë pa prega, nuk po janë përgatitur, po janë pa përgatitur. Vin, domethënë shërohen për magjisë, mendon se u është liru për magjisë dhe duhet çdo gjë mu përfundoj me to. Jo, ai duhet të ketë disa sebepe, duhet të ketë marr një sebep. namazin të fillon që ta fal, të fillon që të bën lutje me bindje. Edhe ai sigurisht se do të jetë mbrojtur nga Allahu se namazi, lutjet janë afrim tek Allahu. Njeriu sa më afër tek Allahu, aq më larg magjistarëve dhe magjive për fund të kisha dash të pyshës edhe një një pytje të temi raste personale cëllë ti pas. A ka ndodhë me qenë folëm se ke pas raste edhe ke shëru nga magjia dhe jo muslimanët. A ka pas rast cëllën e ke shëru një një pacient jo musliman po ndërkohë gjatë shërimit e, ka fitu bindje nda islamit dhe është rikëthi komplet në besimin islam. Po, ka ndodhë shumica e, e personave të se të kanë arë që si unë konë besimit islam dhe ju në trajtu edhe ju në shëru, shumica për i teme kanë fillu që ta kenë një pasqyrë të mirë nda i po, ka pasë edhe për e jatimve që e kanë pranu islamin, shumica për i teme kanë qenë ngro dhe vajzë, që e kanë pranu islamin edhe e kam pasë me të vërtet, e kanë gjetë shërimin këtu edhe e kam pasë e kjo qenë ka më, më reale si pas mendimit timve, se sa atë të cilën e kanë përjetu për rësie se e, e kam hecë në për kishë, në për manastire, në për, në për, në për, edhe nuk kanë gjetë shërim, kur kanë arë këtu, kanë gjetë shërim, atër kanë thunë, kjo qenë ka marë se sa ato të cilët në jena, edhe kanë fitu një simpati, kanë fillu që të lezojnë, edhe kanë arë dhe kanë përëqit islamin, edhe kanë pranu Po që falimderit edhe njëherë sonte. Falimderit edhe për juve. Shikus në ruar ishte kje emisioni i dedikuar për shërimin në rrët magjis, ndërku në emisionin e arshëm të parafundit për këtë serial, do të flasim për qëllimet dhe jetën e magjistarit, si, rëth, si dhe rrëth djajve të malkuarë. Falimderit edhe dhe njerë që në ndoqët, vazhdoni një që ndroni me ne.